Dhe tani do të kalojmë tek rubrika Kujdesi ndaj vetes. Do të flasim për rreziqet që na shkakton uji i patrajtuar. Bashkë do të shihemi sërish nesër. Mirupafshim. Pavarësisht burimeve të shumta me ujë të pishëm që gjenden në vendin ton, një nga problemet aktuale mbetet edhe ndotja e ujit nga burimi deri në destinacion, çka e bën ujin të pakonsumueshëm. Arsyet mund të jenë të ndryshme, por ndër më të rëndësishmet janë tubacionet e amortizuara, depozitat e ujit që nuk mungojnë në pothuajse asnjë shtëpi shqiptare dhe furnizimi me ujë nga autobotet. Me kameran ton kemi pyetur qytetarët për të parë se sa të kujdesshëm tregojnë ata për cilësinë e ujit dhe se sa të informuar janë mbi problematikat që mund të shkaktojë uji në trupin e njeriut. Sa të informuar jeni ju për problematikat që mund të shkaktojë uji i ndotur në organizmin e njeriut? Vaj fare, pse me trajt kote? Jo shumë. Të që ujë ndotur në organizëm, si mas informacioneve që kemi, shkakton e kupto shumë probleme. Unë s'jam asë në qikë, nuk jam. Po ju zonjë? Ujë në organizëm? Po për bakteriet, ujë kur është i ndotur gjithmonë? Po kur është i ndotur është paramendjes që gjitha shkaktaret e sëmundjes së trupit nga ujit vinë. Vetëm e dim që e filtrojmë ujin vetë në shtëpi edhe kaq. Të them drejtën, jo shumë, pak a shumë dim diçka. Analizat e ujit e keni bërë ndonjëherë në shtëpi? Ja, asnjëherë zemra ime. Jo, për shkak se uji i pishëm vjen nga bashkia dhe presupozohet që t'i bëj bashkia analizat e ujit që sjell. Ne vetë si kemi bërë ndonjëherë. Themi se nga ujësjellsi bëhen analizat, hidhet klori dhe bëhet analiza dhe gjithmonë e kemi fletur mendjen. Themi që besoj se shteti do jetë i rregullt për këto gjëra. Jo, unë kam marrur atë filtrin. Nuk mu ka dhënë mundësia të bëj dhe mirë është i bëj. Jo, në fakt edhe nuk jam shumë e informuar ku mund t'i bëj. Jam interesuar, po nuk e di sa e letër. Ç'është e vërteta, një herë e kam bërë. Një bërë analizat pas filtrit, si ju ka rezultuar? Shumë i mirë. Faleminderit. Asgjë zemër. Autoritetet përkatëse bëjnë me dije se është rritur ndërgjegjësimi i shoqërisë për sa i përket kontrollit të cilësisë së ujit, por ka ende shumë për të bërë në këtë aspekt. Uji cilësor është nevojë dhe jo luks. Ndaj nëse nuk jeni të sigurt mbi cilësinë e ujit që vjen në shtëpitë tuaja, ky mund të jetë momenti për të bërë një analizë të thjeshtë uji dhe nëse është e nevojshme të mendoni për një sistem me të cilin mund të trajtoni ujin. Zbutja e ujit tashmë edhe në Shqipëri është e mundur. Zgjidhjen na e ofron EcoSoft, i cili, fal sistemeve të trajtimit të ujit, na e bën jetën më të sigurt dhe më të shëndetshme. Deri më tani ju kemi sjellë shumë informacione për sa i përket problematikave që shkakton forcia e ujit në organizmin ton, por gjithashtu edhe problemet që mund të shkaktojë tek pajisjet elektroshtëpiake. Sot kemi vendosur që t'ju flasim për ndryshimet që pëson uji nga burimi deri tek konsumatori. Për këtë kemi ardhur, siç mund ta shihni, edhe tek Instituti i Shëndetit Publik për të folur me profesor doktor Arben Luzatin, i cili do të na informojë më tepër për sa i përket ndryshimeve që pëson uji nga origjina deri në destinacion. Le të shkojmë. Doktor, përshëndetje dhe ju falenderojmë që keni pranuar ftesën tonë. Jo, nderi është i institutit se ftesa erdhi në fakt në një ditë që është 22 marsi që është dhe dita ndërkombëtare e ujit dhe është kënaqësi edhe e institutit njëkohësisht që t'japin këtë intervistë. Sot jemi këtu pikërisht për të folur mbi ndryshimin që mund të pësojë uji nga origjina deri tek konsumatori. Cilat mund të jenë këto ndryshime dhe pse ndodhin? Do të thoya në fillim që nga burimi deri ke rubineti, të gjithë rrisjet që vinë në ujë përmbledhen me një term që quhet Water Safety Plan, domethënë plani i sigurisë së ujit. Dhe çdo OBSH-ja rekomandon që çdo ndërmarrje ujësjellsi së bashku me strukturat lokale të kontrollit të ujit, siç është higjiena, mjedisi, inspektorati i bashkisë, të përgatisin këto planet të sigurisë ujit, i kenë çdo fillim viti për të reduktuar në minimum riskun nga ndotja. Ndotja nga burimi deri te konsumatori mund të vijë nga shumë shkaqe. Mund të ketë ndotja direkt në burim, që patjetër që kontribuesi është o njeriu vet, duke ndërtuar një stall aty pranë, një fabrikë të vogël, ndonjë aktivitet tjetër njerëzor, pra njeriu është kontribuesi kryesor, po edhe nëse burimi nuk është i ruajtur mirë, domethënë, aty ku merret uji, ju e dini, ka 3 breza sanitar mbrojtës, brezat mbrojtës, që duhet të jenë nga 10 metra që është brezi i parë deri në
300-400 metra, që duhet mbrojt borin të janë të rrethuar me tel. Dhe aty mund të jenë edhe kafsh, domethënë edhe njeriu dhe kafshat janë shkaktar të ndotjes së ujit në burim. Risku i dytë është nga tubacionet. Tubacionet duhet të jenë të njëtrajtshme, të kenë uniformitet, pra. Mos të ketë ndërhyrje në tubacione, siç ka raste që hyn në përfshatra këtu në zonat tona që bëjnë lidhje, bëjnë lidhje direkte pa marrë leje nga ndërmarrja e ujësircit, ose çfarë tubi bën punime. Është lloji i materialit të tubacionit. Ka shumë rëndësi standardi i tubacionit. Ne mund kemi vazhdojmë të kemi tuba të vjetër, të cilat datojnë këto ujësirca mund datojnë vitet 50, 60, në vitet e ndërtimit të që janë amortizuar sigurisht. Që janë të amortizuar dhe duhen ndruar. Mund të jenë me tuba çeliku, mund të kenë gize me fi të ndryshme, fija është diametri, mund të ketë pse jo, mund të jenë edhe tuba eterniti. Këto të gjitha tani gradualisht duhen ndryshuar, duhet bën sipas tubacioneve të standardet që jep BE-ja. Një faktor tjetër mjaft i rëndësishëm është edhe sasia dhe cilësia e klorit që ne hedhim ujë. Klori është lënda dizvektuese e ujit. Ka të bëjë shumë. Pra klori nuk mund të hidhet kuturu kështu. Ne tani në VKM-n e re të 25 maj 2016 numër 379 VKM e re për ujin, e rekomandon klorin 0,5 mg për litër. Pra e ka të standardizuar këtë, 0,5 mg për litër. Edhe 0,3 është keq, edhe 0,7 dhe 0,8 është keq. Do të jemi këtë 0,5, që nuk është dëmshme për shëndetin dhe që ngordh vret mikrobet. Dihet tani që klori është lëndë kimike dhe mund të ketë edhe lëndë të tjera, metale të rënda, lëndë të tjera ndotëse që dëmtojnë organizmin. Dhe çdo parti klori që vjen analizohet për cilësinë këtu në institut, në laboratorin e institutit, për metale të rënda e lëndë të tjera kimike. Faktori i fundit, por më i rëndësishmi, që është specifik për Shqipërinë, janë cisternat lartë në Taraca. Këto janë rezervuar inkubator mikrobesh, ku shumëzohen mikrobe, viruse, parazit, e shumë lëndë të tjera të dëmshme për ujin dhe për organizmin. Këto tani duhen hequr. Duhen hequr, po duhet që të hiqen këto, thot OBSH-ja, themi edhe ne specialistët e ujit këtu në institut, duhet ujë 24 orë. Pra në dy faktorë, uji duhet jetë 24 orë, që mos ketë lëvizje të presiorit nga pozitiv negativ që të thithin në tubat që janë të pak të qartë të thithin mikrobet, në tubat e vjetër. Pra duhet ujë 24 orë. Në mënyrë që edhe banorët të mund të heqin. Ndihmon shumë pastërtinë e ujit. Duhen hequr dhe cisterna, tubacionet, se cisterna më sipër janë rezervuar, janë inkubatorë ku shumëzohen këto lloj mikrobesh, këto lloj. Cilat janë disa nga rreziqet që mund të shkaktojnë, le të themi, këto ndryshime që uji pson gjatë rrugës, nga burimi deri tek konsumatori? Këto ne i quajmë water related diseases, sëmundjet që lidhen me ujin. Dhe janë shumë sëmundje që lidhen me ujin, duke filluar nga diaret e thjeshta, gastroenteritet, infeksionet të lëkurës, ka viruse shumë që mund të përhapin encefalit, miokardit, poliomiyelit, mund të vi nga uji, mund të vi hepatiti A, vjen nga uji. Po lambja? Parazitët janë lambja, këto parazitët, askaridet e këto janë patjetër që janë nga uji. Dhe është një mikrob i ri tani që është kërkojmë ta fusim edhe ne në analizat tona që ta realizojmë të analizë vjet në verë në Itali pati gjato raste edhe me vdekjet legionella pneumofile që gjendet në ujë. Po jo në ujin e pishit, në ujin e depozitave, në ujin e... Por që gjithsesi kalon në organizmin nëpërmjet frymarrjes. Besoj edhe ndoshta nga dushi ose edhe nga një larje thjeshtë e dhëmbëve, besoj apo jo. Nga sprucaturat e dentistëve, kur del uji me sprucë kështu. Pra janë shumë sëmundje që përhapen me ujin. Për sa i përket ndonjë këshille ndoshta që mund t'u japim teleshikuesve, si mund ta eliminojnë, le të themi, sa më shumë të jetë mundur, edhe pse jo ta evitojnë ose t'i evitojnë, le të themi, problematikat që mund të shkaktojë ndotja e ujit. Për fat mirë, ne kemi bërë raportin vjetor të ujit për 2018, përqindja e ujit të ndotur në numri total analizave që i bën Shqipëria është 0,9%. Domethënë është më e ulta në ato 6-7 vjet që kemi filluar ta nxjerrim këtë indeks ne. Kjo fal edhe reformës së re që ka filluar qeveria.
kjo do të mshuar, ku ne kemi qenë pjesë aktive, strukturat e shëndetësisë, Instituti, Ministria e Shëndetësisë, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, kam qenë pjesë e grupit punës për reformën e ujit për njerëz. Këshill praktike është që ta shohim nëse uji ka erë, ndryshon shija, ka ngjyrë, atëherë më njëherë do t'i drejtohen drejtorive të shëndetit publik në zonën ku banojnë, për bërë analizat, do lemru ato. Dhe shqiptarët dalë ka dalë kanë filluar ta fitojnë kulturën e pastërtisë ujit. Se kanë filluar ta kuptojnë, siç i thotë edhe perëndimi, uji është floriri blu. Kështu që dhe ato tregojnë interes, se shohim nga letrat që vinë në institut, nga kërkesat nga telefoni, që binë, që duan të bëjnë analizat e ujit mbas filtrit, se kanë filluar ta blejnë filtrin. Kanë filluar ta blejnë filtrin dhe duan të bëjnë analizat. E blejnë, masanë futen në dilemë, çfarë po nxjerr, çfarë s'po nxjerr dhe kanë filluar të vinë. Unë rekomandoj që mund të përdoret filtri, mund të përdoret kur uji është i ndodhur, kur të lajmërojmë ne që uji është i ndodhur, atëherë qytetarët mund ta blejnë një, po për herë me filtra qeramike. E kuptoj, por të jenë me standarde. Pra që duhet të shikojnë edhe filtrat me një standard lart sigurisht. Për t'i eliminuar, për mos të rekomanduar, duhen bërë studime epidemiologjike afatgjata të çfarë japin këto çep uji mas filtrave. Po vetë konsumatorët mund të marrin ndoshta iniciativën, siç thamë pak më përpara, për të shkuar dhe për të kërkuar një analizë, qoftë edhe kur nuk e kanë ujin me ngjyrë ose me erë, thjesht një analizë për merak. Kanë fituar tashmë ne jemi në rrugë të mbarë, kanë fituar kulturën e ujit dhe ato edhe në emisionet e mëngjesit në këto që flasim me popullin ka ankesa të tilla. Kemi, për ditë kemi. Njerë në sa këshilloj të bëhet një analizë e ujit në shtëpi? Jo, pra analizat mikrobiologjike ne i bëjmë për ditë. Dhe analizat kimike janë më rrallë, se kimikatët ndryshojnë pak më rrallë. Edhe OBSH-ja thotë që ndotja mikrobiologjike është më e rëndësishme se sa ndotja kimike. Doktor, përpara se ta mbyllim, do doja të pyesja pak edhe për sa i përket puseve. Çfarë duhet të kenë parasysh njerëzit që kanë pusë në shtëpi dhe që përdorin ato ujë për të pirë, për t'u larë, për pastërtinë e shtëpisë, të veshjeve, të enëve të kuzhinës, pse jo? Edhe banorët që kanë puse, ka dalë së fundi një BKM e Këshillit Ministrave që i detyron Institutin e Shëndetit Publik i kontrolloj të gjithë këto puset. Ato puset duhet të jenë patjetër duhet të jenë të shtruara me beton, poshtë kapakut të jetë hermetikisht i mbyllur, të jenë larg tualetit, mos të kenë një koftë e cila duhet pastruar her pas here. Ka sa këshilla higjienike kështu të thjeshta, po analizat e puseve do fillojë të kontrolloj shteti. Instituti i Hidrometeorologjisë, edhe Instituti i Hidrometeorologjisë, bashkë me Institutin e Shëndetit Publik. Doktor Luzati, unë i falenderoj shumë. Faleminderit juve.